Vendimit, projekt vendim. Pranë votimi hidhet projekt vendimi jo raportet. Projekt vendim për dhënien e autorizimit nga Kuvendi për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetës Belinda Balluku nëpërmjet zvendësimit mas sigurimit. Votimi është i hapur. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi me elektronik. Vazhdoni votimin, ju lutem. Mbyllet votimi. 47 vota pro, 0 abstenim, 82 kundër. Projekt vendimi nuk miratohet. Vjojmë merrjen e ditës. Pika 4. Projekt ligji për adherimin e Republikës së Shqipërisë në Konventin e Metrit nënshkruar në Paris në 20 maj 1975, ndryshuar me Konventin e nënshkruar në Sevre në 6 tetor 1921 dhe rregulluar në përkatëse, referuar nenit 73.2 rregullores. Nëse nuk ka pyetje, fillojmë diskutime paraqitjen e aktit nga zonja Ibrahimaj. Zonja Ibrahimaj, keni fjalën. Pa kufizim minutazhi, sipas nenit 27 të rregullores. Ju lutem bani qetësi, nuk mund të vazhdojmë kështu. Nuk mund të vazhdojmë seancën kështu, mos prisni seancën. Zoti Balla, për procedurë. Zoti kryetari i Kuvendit, bazuar nenin 49, kërkoj kalimin votim në pamundësi për të zhvilluar diskutimet. Atëherë, në kushtet e pamundësimit zhvillimit të seancës dhe mbas propozimit të kryetarit grupit parlamentar të Partisë Socialiste, në bazë të nenit 49, hedhim në votim propozimin për ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim. Kush është dakord? Kush është dakord? Kush është dakord? 82 pro, kundër. Abstenim, miratohet ndërprerja e diskutimeve. Kalojmë në procesin e votimit. Ju lutem bëhuni gati procesin e votimit.